Falenderoj të gjithë ata që kanë treguar solidaritetin e tyre ndaj nesh. Kam marrë mesazhe të shumta nga miqtë në Itali, në botën e kulturës, të sportit. Kundrejt ati lumi balte të shpërthyer ndaj Shqipërisë dhe ndaj qeverisë tonë, qeveria e cila mund të ketë mbi vete të gjitha mëkatet e botës, por kur nuk ka pasur mbi vete mëkatin e një ditë të vetë me paqeje dhe në luftën kundër krimit, dhe as mëkatin që të kthej kurrizin kur i është kërkuar të ndihmoj Italinë dhe jo vetëm Italinë. Dhe më duhet ju tregoj që disa qindra metra prej këtu, në një hotel të madh, jeton me shpenzimet tona tashmë prej 2 vjetë të gjysmësh një komunitet afganësh. Janë gati 350 njërës që janë larguar vdekjes pas rënjës së Kabulit dhe që janë mikpritur dhe pranuar nga Shqipëria me mira, njërës të cilët asë një prevendeve antare të NATO-s nuk pranoj ti pranonte. Një pjesë e mire tyre janë strehuar në Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe në Kanada, ndërko që gjdo të premte më bërin një avion me 90 apo deri në 120 persona të cilët që ndërën këtu për një periudhë 3 deri në 6 muaj për të transferuar më pas. Ata të cilët nuk arrin të kalojnë filtrat, mbeten të strehuar për nesh dhe as nuk do t'i largojmë ata, as do t'u kërkojmë para për ta nga NATO që i bëri ata të ndërronin demokracin dhe jetën e bukur apo në gjitha të mirat në Afganistan dhe as nga Bashkimi Evropian, edhe pse më duhet ju rrëfej që këto para nuk janë para dhe është shumë aqë të vogla për arkën tonë. Por, si të shpjegojnë faktin që disa gazetar investigativ apo të kërkimit, vinë këtu dhe nuk i shohin ata. Pra, nuk shohin këta qindra emigrantë, që i janë vjedhur vdekjes, por shohin fantazma, shohin shpirtra të kriminalitetit që egzistojnë vetëm në mendjet e tyre kur paguajnë biletën për të mbërritur në Shqipëri. Për të informuar publikun e tyre me lajme të shkruar atashmë më parë. It is what it is, ajo që ka është, është, si shdo të thoshte, ishë banori i shtëpisë bardhë. Shdo njëri prenesh bëna të që mendonë së është e dobishme.